thon Shatha, që cila ndodhet atje, pikërisht me kryetarin e komunës së këtij qyteti, kështu që çohim se si është situata atje. Shaha, mirëmëngjes, linja për ty. Mirëmëngjesi Ardi, mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi dhe për gjithë shikuesit. Mirë se po takohemi edhe këtë shtunë, po lajmërohemi kështu pikërisht nga komuna e Vushtrisë. Në fakt kjo komunë gjendet në mes dy ditëve, cilat në fakt njëra prej tyre shënon edhe ditën e çlirimit, ndërsa tjetra e cila ka të bëjë me veshimet e fundit në këtë komunë për diskutuar rreth situatës se si është gjendja në këtë komunë pas veshimeve të fundit. Këtu bashkë me ne është kryetari i kësaj komune, zoti Feridi Idrizi, cilin po falenderoj shumë që këtë mëngjes është bërë pjesë e ju. Mirë mëngjes, faleminderit edhe juve për prezencën që jeni këtu për të ndjekur këto aktivitete. Sigurisht, fillimisht urime edhe një herë për ditën e çlirimit, për shkak se di se të sa të shënon një ditë veçantë për juve, mirë po të njëjtën kohë jeni duke u përballë me një situatë të jashtëzakonshme si është gjendja në komunën e Vushtrisë. Faleminderit, më lejoni edhe unë që t'i uroj gjithë qytetarët e Vushtrisë përmes mediumit tuaj për ditën e çlirimit, familjet e dëshmorëve, invalidëve dhe veteranët e luftës së Vushtrisë Lindore të Kosovës. Po vërtet ka koinciduese ditën e çlirimit sot na ta kemi edhe në një situatë që kemi shpallë gjendje emergjente, gjendje të jashtëzakonshme për shkak të vërshimeve që i patëm ditët e fundit. Vërtet ka qenë një situatë shumë e rëndë, por e kemi menaxhuar me shumë sukses bashkë me shtabin e emergjencave që kemi themeluar dhe bashkë edhe me qytetarët vullnetarë që na kanë bashkangjitur gjatë këtyre ditëve. Si është gjendja fillimisht? Kemi pasë disa pjesë të qytetit tashmë vetë se janë të veshuara për shkak të daljes së lumit të stena nga shtrati, situatë kjo e cila sigurisht është shumë e vështirë edhe për gjithë qytetarët, por sigurisht edhe për juve si pari kësaj komune, por gjithashtu kemi pasur shumë prej disa prej postimeve, edhe një pjesë afër kalasë Vushtrisë ka pasur vëshime. Si është situata? Ka qenë një situatë thash shumë e rëndume para dy ditëve, sot situata është më e qetë, domethënë është rritë lumi silnica bukur në nivel, po besoj që tash vesh kanë fillu me undalë të reshurat dhe do të kemi një situatë ma të menagjushme. Ndërka që kjo që ka ndodhë me këto vërshimet e fundit, thonë edhe qytetare që nuk ka ndodhur në 40 vitet e fundit, lumi të rstena ka vërshu me një rëmbim shumë të shpet, që gjdo gjë ka ndodhë në branda një gjysëmore, edhe na jemi mobilizuë, i falenderoj këto dhe operatorët privat që me makinerit e tyre nga kanë dalë ndihme një herë dhe situata është këthy në normalitet. Pra, kemi pas probleme dy lumin, lumin Tërstena dhe lumin Pëdranqa. Te lumin Pëdranqa nga ka dash me intervenu me thy një ur, e cila ka paraqit penges për qarkullimin e ujt. Gjithashtu situatën e rëndu me tani për tani e kemi në disa fshatra, është fshati Slatin, se është dëmtu rruga bukur shumë, rruga e Begajve që shkon për studime po ashtu është dëmtue. Kemi disa familje që ju ka hy uj brenda në shtepi dhe po ashtu ke, ju kemi dalë në ndim për me i pastruar pëdrumet për me sistemit pëmpimeve për me se zjarë fiksave. Edhe disa biznese, do me thonë, kanë kërku ndim si që është biznesi firma Preteni edhe Vlezret Hyseni. Po tash, pasit që të sobi pak, në veç që kemi të melue komisionin për vlerësim në dome dhe komisioni është në teren dhe ne do të bëjmë shmos që do t'ju dalëm në ndim, të dim fillimisht vlerësimi i dëmeve dhe sigurisht që do të kërkojmë ndim edhe nga ministria. Me qëtë se përmenda kalon, e dim se ka dhe shumë objekte të tjera kulturore cilat janë shumë të rëndësishme për qytetin e Vushtrisë, është gjithë shka në regull se për këtë kalos, gjitha monumenteve tjera cilat janë të mbrojtura, përshkak se me qenë se shumica për i tyre gjendën në qender të Vushtrisë, ka vërshime edhe në këto pjesë ku përshien edhe monumentet historike? Jo, këto janë plotësisht, do me thonë, në gjendje normale, normal që ka pas reshjet e dendura të shivë dhe, do me thonë, ka pas ujë shumë edhe në për rrugë edhe në për këtu, por nuk kanë qenë të rrezikume monumentet, as kalaja, as hamomi, as ura gurit këtu. Ka pas për atyre familjeve cilat të është dasht me i lërgu për shtëpive të tyre dhe me i strehu në vendet tjera?
Vetëm një familie ka kërku ndihmë, dje një familie stanovset, deri tash nuk kemi pas raste të tjera që kanë kërku ndihmë për evakuim. Sigurisht. Po. Puna juaj do të vazhdojë do të thotë ende tutje në teren për të përkujdesë, për të dhënë ndihmë gjithë këtyre banorëve. Meqense jemi edhe tek pjesa e çlirimit, meqense është edhe një ditë shumë e veçantë për juve, cilat aktivitetet që do shënojnë këtë ditë apo do të pauzohen disa prej aktiviteteve për shkak të situatës? Jo, ne kemi vazhduar aktivitetet që i kemi si pas agendës, do me thonë fillu me homazhe tek varrezat e dëshmorëve kompleksi memoriale në Bletaj dhe tash në orën 11 është një ekspozit që paraqet do me thonë torturat, krimet e luftës. Mandej në orën 12 kemi Akademinë Solemne për ndërë të ditës së çlirimit dhe pas dite po ashtu kemi edhe aktivitete sportive, është një ndeshje në mes të klubit të futbolit dhe ton dhe një klubit të Gjermanisë, sepse ka koincidu që është edhe 101 vjetori i themelimit të klubit të futbolit. Do të puna juaj, pavarësisht situatës, nuk do ndalet, ne ju falenderojmë shumë për kohën, por shpresojmë që edhe kjo situatë e cila është momentale në komunën e Vushtrisë, duke përfshirë kështu edhe disa komuna të tjera të vendit, të kalohet. Faleminderit një herë për kohën e juaj dhe faleminderit shumë që jeni gjithmonë në dispozicion. Faleminderit shumë edhe juve që i përcillni aktivitetet edhe një respekt veçantë për juve, gjithë gazetarëve, se vërtet jeni të punuar në një kohë shumë sfiduese, veçanërisht jemi duke i përcjell me dhimbje të thellë edhe me shqetësim ngjarje në pjesën veriore dhe punën e juaj shumë sfiduese që po bëni. Faleminderit. Mirater, ne me kaq po përfundojmë këtë lidhje direkte, duke kaluar linjën tek në studio e lemi takim herave të tjera. Faleminderit shumë Shaha për gjitha këto informacione dhe po ashtu